Gjatë viteve të fundit, populariteti i animeve është rritur shumë. Me anime si Naruto, Dragon Ball Super, One Piece dhe më shumë që po ndiqen nga të gjithë, shumë gamers po kërkojnë edhe lojra në mënyrë që të luajnë si personazhet e tyre të preferuar. Nëse jeni njëri prej tyre, keni ardhur në videon e duhur, pasi ne do ju tregojmë disa prej lojrave më të mira të bazuara në anime që mund të luani në Android dhe iOS. Përpara se të fillojmë, duam t'ju kujtojmë që të bëni like dhe subscribe, si dhe të shtypni butonin e njoftimeve, për të na ndihmuar që të bëjmë më shumë video të tjera të ngjashme. Loja e parë në listë është e frymëzuar nga One Piece dhe quhet Bounty Rush. Ajo është një mobile battle arena 3D, ku ju mund të luani në betejë PvP 4v4. Ju zgjidhni personazhet tuaja, të cilat kanë secili një rol të veçantë dhe përballeni me ekipe kundërshtare në disa prej vendeve më ikonike të anime, si Barati dhe Alabasta. One Piece Bounty Rush është falas dhe mund të shkarkohet në iOS dhe Android. My Hero Academia: The Strongest Hero është një adaptim i animes mjaft të famshme për mobile. Ju mund të luani si heronjë të lojës dhe të eksploroni qytetin e Musutafu. Ju mblidhni personazhet tuaj të preferuar dhe krijoni një skuadër për të përballur me kundërshtar të ndryshëm dhe për të arritur në krye të klasifikimeve. My Hero Academia: The Strongest Hero mund të shkarkohet falas në Android dhe iOS. Nëse doni të luani një lojë rreth 7 Deadly Sins, atëherë duhet të provoni Grand Cross. Kjo është një turn-based gacha RPG. Loja ka grafika fantastike dhe eksploron historinë e animes. Luftimet janë të bazuar tek letrat dhe ju zgjidhni 3 personazhe nga anime. Çdo personazh ka 2 aftësi bazike dhe një ultimate, si dhe një ultimate të kombinuar me letra të tjera. Loja është lançuar vetëm kohët e fundit në të gjithë globin, prandaj jeni ende në kohë për ta provuar. 7 Deadly Sins Grand Cross mund të shkarkohet në Android dhe iOS. Bleach: Soul Bankai është një side-scrolling fighting RPG e bazuar tek anime Bleach. Mbi 50 personazhe të ndryshme nga bota e animes mund të gjendën brenda kësaj loje. Ju duhet të përdorni koma të ndryshme në mënyrë që të mundni kundërshtarët tuaj. Loja të ofron stil luftimi shumë interesante për çdo personazh dhe për mendimin ton, nëse jeni fan të Bleach, duhet ta luani me patjetër. Momentalisht Bleach: Soul Bankai mund të shkarkohet falas vetëm në Android. Fairy Tail Forces Unite është një lojë e cila sjell një histori të re të vendosur në botën e Fairy Tail. Ju mund të luani një prej 18 personazheve të lojës në betejë turn-based. Ju mund të krijoni guildin tuaj dhe të luftoni kundër Dark Guild, si dhe të merrni përsipër misione S-class. Loja është multiplayer dhe ju mund ta dizenjoni plotësisht personazhin tuaj me veshje dhe mounts të ndryshëm. Ju gjithashtu keni edhe një shtëpi të cilën mund ta personalizoni totalisht. Fairy Tail Forces Unite mund të shkarkohet falas në Android dhe iOS. Naruto Ultimate Storm është e krijuar nga Tencent dhe është një lojë fighting e cila i qëndron 100% besnike historisë origjinale të animes. Ju mund të luani si Naruto, Sasuke ose Itachi. Loja nis që prej fillimit të historisë dhe ju kaloni në për arcs më interesante si Chunin Exams, shfaqja e parë Orochimarut, zbulimi i Akatsuki dhe më shumë. Loja ka misione individuale, evente ditore, misione me klanin dhe betejë PvP. Ajo mund të shkarkohet falas në Android dhe iOS. Dragon Ball Legend është mbase një prej lojrave më të mira Dragon Ball në mobile. Në këtë lojë prezantohet një personazh totalisht i ri, Shallot, një Saiyan i cili ka humbur memorien dhe ju duhet ta ndihmoni. Ju mund të luani me personazhe nga Dragon Ball Z, Dragon Ball GT dhe Dragon Ball Super në mënyrë që të mposhni të gjithë villains që janë në botën e Dragon Ball. Ju mund të luani në betejë 1v1 për të avancuar historinë e lojë, si dhe mund të luani në betejë PvP kundër lojtarëve të tjerë. Dragon Ball Legend mund të shkarkohet falas në Android dhe iOS. Yu-Gi-Oh! Duel Links është versioni më i mirë i Yu-Gi-Oh! Në mobile. Loja është përshtatur shumë edhe për lojtarët e rinj që nuk e kanë luajtur ndonjëherë Yu-Gi-Oh!, pasi ofron tutorials të detajuar dhe gjithashtu ju ndihmon në krijimin e dekut tuaj. Ju mund të luani kundër disa prej personazheve nga bota Yu-Gi-Oh!, por gjithashtu mund të ndesheni edhe online përballë lojtarëve të tjerë për të shpallur kampion. Loja ka grafika fantastike kur vjen puna tek thërritja e përbindeshave në fushë. Yu-Gi-Oh! Duel Links mund të shkarkohet falas në Android dhe iOS. Pra, kjo ishte e gjitha. Na tregoni në komente më poshtë se cila prej këtyre anime është e preferuara juaj dhe se cilin prej këtyre lojrave do të luani më shumë. Edhe njëherë, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton, si dhe të shtypni butonin e njoftimeve për të mësuar të parët për lojrat më të reja në mobile.
Unë jam Ergi, bashkë shihemi javën e ardhshme. Deri atëherë, game on!